Kyçja tek rrethi i FSK-s, po fillimisht para se të kyçem në rreth, siç më vërejnë, janë tre shirita të qarkullimit, por shiriti i djathtë fillon edhe reduktohet. Në momentin që reduktohet shiriti i djathtë, na mbeten dy shirita. Tash në hyrje i kena dy shirita, në rreth rrotullim i kena dy shirita, ndërsa në dalje i kena tre shirita. Por na e mojmë vetëm shiritin ton, po jena në shiritin e parë në këtë moment. Hym në për shiritin e parë, e qesëm të parën, qëtë të parën për shtatë shpejtësien. Na për shiritin e parë, jepet treguesin për dalje, edhe dalemi në shiritin e parë. Tash, në varësisht orientimit se ka kena me shku, nëse vazhdona në drejtim të qendrës, e jep treguesin majtas, hajde, jepet treguesin majtas, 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 jo djathtas, për cilë pasqyren, kondin e vdekur, nëse nuk ka kere, kalojmë në shiritin e dytë edhe vazhdona në drejtim të qendrës.